CIA amerikane tashmë në ndërtimin e Gina Haspel do të nisë një aksion të ri, afatgjatë dhe të gjithanshëm, si edhe të pamëshirshëm në të gjithë botën kundër kultivimit dhe trafikimit të gjitha llojeve të drogës. Lufta e CIA-s do të përqendrohet edhe në Europë, duke goditur boset e trafiqeve dhe politikanët që i mbështesin. Vendimi për aksionin e ri është marrë pasi analize të hollësishme, ku ka rezultuar se droga ka vrarë më shumë amerikan se sa të gjitha organizatat terroriste në botë së bashku. Ky studim i bën boset e drogës në të gjitha vendet bashkë me politikanët dhe qeveritë e lidhura me ta, armiku numër 1 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke folur për strategjinë, Gina Haspel është shprehur: "Asnjë sfidë huaj nuk ka patur një ndikim më të drejtë për drejtë mbi familjet dhe komunitetet amerikane, sesa rrjedha e opioideve dhe ilaçeve të tjera në vendin ton. Kjo është arsyeja pse CIA do të investojë më shumë në përpjekjet tona kundër narkotikëve jashtë vendit për të luftuar dhe kërcënimin e tmerrshëm, që ka vrarë më shumë amerikanë se çdo terrorist ndonjëherë." Po pse strategjia e re e CIA-s do të përvolojë politikën shqiptare dhe boset e drogës në hijen e tyre? Në të gjitha raportet e viteve të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria është futur me rreth të kuq, si vendi kryesor përmes të cilit furnizohen me drogë të gjitha linjat e trafikut nëpër Europë, por edhe linja drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në raportin e fundit të saj, Departamenti Amerikan i Shtetit thotë: "Shqipëria mbetet një ndër vendet kryesore të marijuanës, por edhe rrugë tranziti për kokainën dhe heroinën e destinuar për në vendet e Bashkimit Evropian." Raporti e cilëson Shqipërinë si portën kryesore shpërndarëse të heroinës në të gjithë Evropën. Shqipëria prodhon dhe eksporton sasi të konsiderueshme të marijuanës, duke qenë një vend burimi për të dhe një vend tranzit për kokainën dhe heroinën afgane, thuhet në raport. Në një tjetër raport të vitit 2018, Departamenti Amerikan i Shtetit, sigurisht bazuar edhe në informacionet e CIA-s, thotë se Shqipëria është vendi kryesor për pastrimin e parave të drogës dhe korrupsionit. Në raport theksohet se Shqipëria ka një ekonomi të madhe kesh dhe informale, me flukse domethënëse parash që hyjnë nga jashtë në formën e remitancave. Burime kryesore të paras kriminale vijnë nga trafiku i drogës, evazioni fiskal, kontrabanda dhe trafiku i qenieve njerëzore. Institucionet financiare kryen transaksione të cilat përfshin shumë domethënëse parash që burojnë nga trafiku i drogës. Ndërtimi, veçanërisht në zonat bregdetare, projektet e biznesit dhe kumari janë metodat më popullore të pastrimit të parave në Shqipëri. Pra për Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë është e qartë se kush është vendi kryesor në Evropë për marijuanën dhe trafikun e drograve të forta, për pastrimin e parave të pista dhe për politikanët e lidhur me drogën. CIA ka informacione të detajuara se si krerët e politikës shqiptare kanë përdorur pushtetin dhe institucionet shtetërore për të krijuar Republikën e Kanabisit në Lazarat. CIA ka të dhëna të hollësishme se kush janë politikanët më të lartë shqiptar që lejuan kanalizimin e të gjithë Shqipërisë dhe më pas pastrimin e parasë së drogës. CIA dhe FBI kanë dosje të plota për politikanët e lidhur ngushtë me boset e drogës, për politikanë dhe pushtetarë që po pastrojnë kapove të drogës paratë e pista përmes tenderave dhe kontratave publike. Shembulli më i qartë i kapjes së krerëve të shtetit nga boset e drogës dhe trafiqeve është edhe Eskobari i Ballkanit Klement Balili, i lidhur ngushtë me dy kokat e krimit dhe korrupsionit në Shqipëri, Ilir Metën dhe Monika Kryemadhin. Të gjithë ata që kanë ende dyshime të shikojnë videot kur Ilir Meta mban një fjalim special gjatë inaugurimit të hotelit të Balilit në Sarandi ndërtuar me para të drogës. Të shohin dokumentet se kush emëroi Balilin drejtor dhe cili ministri i Lëvizjes Socialiste për Integrim i dha mbi 90 hektar tokë bujqësore. Një tjetër shembull është deklarata publike e Sali Berishës që krimi i Republikës së Drogës në Lazarat ka një vendim politik të tij. Një tjetër shembull është lidhja e Edi Ramës me kapët kryesor të drogës dhe krimit në Shqipëri, të cilët i futi edhe në parlament dhe i vuri në krye të bashkive. Një tjetër shembull është heshtja mafioze e Lulzim Bashës për sasinë rekord të kokainës të kapur në Durrës, ku pas operacionit kanë ndodhur disa vrasje mafioze. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes ish ambasadorit amerikan në Tiranë, Donald Lu, u ka dhënë disa mesazhe të forta krerëve të politikës shqiptare për mos kapjen e Balilit. Lu ka deklaruar: "Balili është një bos i fuqishëm i krimit organizuar me lidhje politike. Për 2 vjet, qeveria, policia dhe prokurorët nuk kanë pasur aftësinë ose vullnetin që ta arrestojnë. Të mos kesh vullnet për ta arrestuar do të thotë se mbron Balilin, je peng i tij apo ke lidhje të forta me të." Tashmë pas disa vitesh paralajmërimesh përmes raporteve dhe deklaratave publike, si edhe shumë dokumenteve dhe letrave konfidenciale, CIA amerikane do të hidhet në veprim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.